Gen, cila ishte pyetja e parë më shpesht në atë ditë përgjatë këtyre 6 orëve pa WhatsApp, Instagram dhe Facebook? Duket se ishte halli se mos ndodhte sërish. Them drejtën, ka një pozgjatje pak më të kaluar se si është atë ditë. Okay. Që kur ra pandemia, pyetjet në lidhje me internetin dhe se si zhvillohen aplikacionet, si funksionojnë, ishin më të shpeshta, duke qenë se njerëzit rrinin në shtëpi edhe eksploronin gjëra të reja. Në 2019-ën, kur ishte lockdowni i parë në Facebook, që gjithmonë duhet të kemi parasysh që Facebook është një platformë që përfshin të gjithë aplikacionet e tij në një server. Domethënë, jo në një server fizik, por në disa servera, por është një platformë që nëse bie një shërbim, automatikisht bie të gjithë, sepse funksionojnë nëpërmjet të lidhjeve servera të tyre. Në momentin që ndodhi rënja para pak ditësh, domethënë, ishte problem shumë i madh, sidomos për ne që punojmë në këtë fushë, sepse telefonatat nuk kishin së rreshtë. Domethënë, merrin njerëz pafundësisht. Për çfarë po ndodh? Mos ma kanë vjedhur llogari. Mos ka hyrë ndonjë njeri në WhatsAppin tim edhe po më kopjon të dhënat. Domethënë, kishte pyetje nga më të çuditshme, derisa më thonin edhe o gent, mos ke bënë ai gjoti me qëllim që se unë them drejtë kam. Do kishe dashur ta kishe këtë mundësi. Unë kam... si pushtet lëndë. Unë kam disa kohë them drejtën që i orientoj dhe klientët edhe njerëzit që më rrethojnë, që mos të bëhen shumë të varur, sepse e kanë thënë shumë bukur Facebook, WhatsApp dhe Instagram janë si një shtëpi me qira. Nëse ti investohesh shumë, nesër do dalësh dhe nuk është asgjë e jote. Kështu janë dhe këto. Do të humbësh investimin tënd në një farë. Kështu janë dhe këto platforma. Domethënë, nëse ne ose bizneset e vogla sidomos investohen shumë në këto platforma, ndodh një blackdown i tillë dhe praktikisht e gjithë puna shkon dëm. E vërtet, po gjithsesi, pyetja që ty të rezulton si më e shpesht, cila ishte, a do ndodhi sërish? Them drejtën, pyetja më e shpesht në një rritje prej 4400% ka qenë Mark Zuckerberg. Me të vërtet, po, kishin hall, a kishte lidhur shaminë të majtë apo në djathtë? Njerëzit kërkonin Mark Zuckerberg, me pas si ka reaguar Mark Zuckerberg. Oh, bo. Sa lekë ka humbur Mark Zuckerberg? E këptoj ku e kemi hallin. Duke i bërë llogarinë tjetër pas. Aty e kemi gjithë hallin. Dhe pyetja e dytë, da nga e dashura pas kësaj historie. Pyetja e dytë më e shpeshtë, domethënë ishte Down Monitor, që është një nga websajtet që tregon në kohë reale se si po funksionon interneti në botë. Ajo ishte kërkimi i dytë që njerëzit futeshin dhe shihnin, a është problem i internetit lokal këtu në Shqipëri apo është realisht një problem global që kjo platformë ka rënë.